Përshëndetje. Të nderuar gazetar, faleminderit për pjesëmarrjen tuaj. Të gjithë qytetarët shqiptar, por edhe miqtë dhe partnerët ndërkombëtar, u njohën dje publikisht me veprat e rënda penale të shpërdorimit të detyrës, të ushtrimit të ndikimit të paligjshëm dhe falsifikimit flagrant të kryera nga institucioni i Ministrit të Drejtësisë në lidhje me botimin e paligjshëm dhe kriminal në fletoren zyrtare të një vendimi të një organit të pavarur, siç duhet të jetë Këshilli i Emërimit në Drejtësi. Në këtë tentativë flagrante për grusht shteti, bazuar mbi provat e bëra publike, ditën e djeshme, të cilat do t'i dorëzohen prokurorisë posaçme antikorrupsion SPAK, rezulton të jetë përfshirë drejt për drejt ministra e drejtësisë zonja Etilda Gjonaj, por dhe funksionar të lartë të këtij institucioni në varësi të saj për llogari të skenarit mafioz të kapjes së gjykatës kushtetuese, duke përvetësuar në mënyrë mafioze një kompetencë dhe pushtet që kushtetuta ja jep Presidentit të Republikës. Ministri i Drejtësisë, duke urdhëruar sekretarin e përgjithshëm të dërgonte për botim në fletoren zyrtare një vendim të KED-s, ka shkelur në mënyrë flagrante ligjin nr. 78/2014 për organizimin dhe funksionimin e qendrës botimeve zyrtare, si dhe ligjin nr. 115/2016 për organet e qeverisjes së sistemit të drejtësisë. Si pas kushtetutës dhe këtyre ligjeve, vendimet e KED-s nuk botohen as në fletoren zyrtare dhe as gjikundi tjetër, por publikohen vetëm në faqen e internetit të gjykatës lartë në pjesën e dedikuar posaçërisht për KED-n. Ndërkohë që Ministri i Drejtësisë nuk ka asnjë rol dhe asnjë të drejtë që të dërgojë për botim në fletore zyrtare aktet e KED-s apo të ndërhyjë në procesin e emërimit apo zgjedhjes së gjyqtarëve kushtetues. Duke arritur deri në veprime flagrante si urdhërimi i botimit ende pa ju kërkuar zyrtarisht nga askush. Po mbushje 24 orë nga bërja publike e këtyre shkeljeve skandaloze dhe tepër të rënda të kushtetutës dhe të ligjeve nga Ministria e Drejtësisë, e cila përmes shpërdorimit të detyrës, falsifikimeve dhe ndërhyrjeve të paligjshme në proces, ka konsumuar në bashkëpunim me zyrtarë të lartë të këtij institucioni disa vepra penale. Për këto arsye dhe prova të tjera që po sigurohen, brenda ditës së hënë do të depozitoj pranë prokurorisë së posaçme kallëzimin penal për ministren në detyrë të drejtësisë zonjën Etilda Gjonaj, dhe jo vetëm për atë. Duke qenë se ministra Etilda Gjonaj tashmë e ka humbur tërësisht besimin e Presidentit të Republikës të shprehur me dekret për emërimin e saj, do të mirëprisja brenda ditës së hënë dorëheqjen e saj dhe përballjen me drejtësinë thjesht si një ish ministre, duke evituar kështu detyrimin apo edhe precedentin që Presidenti i Republikës dhe Kryetari i Shtetit të padisë një ministre që ushtron këtë detyrë. Tani për çështjen e provave, mos hym më thellë. Provat ja ku janë. Ditën e shtunë zonja ka marrë një letër muhabet, se nuk është një kërkesë zyrtare as ajo për botim, që përsëri dhe po të ishte do të ishte e paligjshme. Ka nxjerrë njerëzit në punë, edhe ka urdhëruar botimin në fletore zyrtare në mënyrë antikushtetuese, antiligjore dhe përmes falsifikimeve, në mënyrë që të ndihmonte gjysmë parlamentin, një partiak që të konsideronte për shkak gjoja të publikimit në gazetën zyrtare të gjoja shpalljes automatikisht të zonjës tjetër si antare gjykatës kushtetuese, të ndihmonte parlamentin që të arrëmbente këtë vakancë që i takonte me kushtetut vetëm Presidentit të Republikës dhe t'ja shtonte partisë
dhe të justifikon të kuvëndi në aktet e ti të çmendura që bëri më pas. Kështu që tani keni radhën ju për në një pytje. Renaldo Saliani nga Euronews Albania. Zoti President, Ministra Drejtësis në përmjet një postimi në Twitter është shprehur se për ndryshimet në ligjet e reformës zjedhore ka marrë konsensusin e shteteve të bashkuara dhe bashkimit e Europian. Si e komentoni ju këtë deklaratë të saj? Unë duhet të them se asnjë diplomat në Republikën e Shqipërisë dhe jashtë Republikës Shqipërisë, madje kam përshtypjen që dhe shumica deputetëve që kanë bërë ato marrëzira që kanë bërë në seancën e kuvendit, nuk e kanë ditur që në Ministrinë e Drejtësisë një grup i strukturuar kriminal që duhet jetë garant i respektimit kushtetutës dhe të ligjeve nga qeveria, nga kuvendi dhe nga çdo institucion në shtetin shqiptar ka kryer këto veprime. Këto veprime është e sigurt që i dinte vetëm grupi kriminal dhe kuptohet që një kopje të tyre prej disa muaj që kishte edhe presidenti i Republikës. Dhe kjo është arsye që pas denoncimit publik që unë bëra këtu para jush për mosdhënien e këtyre provave tepër të rënda dhe tepër kriminale, ata u detyruan që t'i dërgoj, sepse unë përsëri kisha ato. Në Republikën e Shqipërisë ka shumë shqiptar ndeshëm që shtiren si rilindas, sepse kjo është e vetmja mënyrë për të garantuar bukën e gojës për fëmijët e tyre. I siguroj gjithë shqiptar që janë pa punë, që gjithë tha ndihen shumë më të poshtruar se sa ata që janë pa punë, se ata pak të janë të lirë, të shprejnë çfarë të duan dhe çfarë të thonë, ndërsa këta tjerët janë çdo ditë dëshmitar dhe janë në presione për shkeljet e ligjit nga e prorët e tyre. Shtu që kalem të këpytja tjetër. Rovena Cirka, Shijak Televizion. Dekretin tuaj për zgjedhjet e qershorit, mazhëranca nuk e ka marrë në konsiderat. A mendoni se dekretet dhe kërkesat tuaja në vijim ata do t'i marrin në konsiderat pasi nuk përkojnë me interesat e tyre? Dhe pyetja e dytë, a keni besim se SPAK do marrë me prioritet kallëzimet tuaja? Unë jam i bindur që të gjithë qytetarët shqiptar, të gjithë atyre që u kanë ngelur sado pak dinjitet shqiptari, ndërkohë që unë jam i sigur që shumicë e tyre janë tërsisht të dinjitetshëm, janë me presidentin e Republikës në këtë betejë për të mbrojtur kushtetutën e Republikës dhe integritetin e gjykatës kushtetuese si e vetme garante e vetë ekzistencës të kushtetutës sonë, e cila edhe kështu siç është, është lënduar, është plagosur, është gjakosur dhe është përdhunuar kaq shumë, dhe do të jenë në 2 mars bashkë me presidentin e Republikës, jo me Ilir Meton, pikërisht për t'i treguar këtij grupi kriminal dhe kësaj celule mafioze edhe në Ministrinë e Drejtësisë, që ka bërë lajmet pa para duke çuar në përbuzje me të drejtë shumë zyrtarë që kanë bërë në një falsifikim në për institucione të dorës dytë apo të dorës të tretë, dhe që bëjnë lajmet pa para kur sekuestrojnë do një makinë apo kur bëjnë si kur vrapojnë për të ndjekur paratë, ndërkohë që në mënyrën më flagrante, më skandaloze, ministria që duhet jetë shëmbulli i garantimit dhe i moslejimit të vetë qeverisë për të shkelur ligjin më të thjeshtë, sepse ka drejtorinë e kodifikimit që shikon çdo akt të qeverisë, të çdo ministrie tjetër, të çdo institucioni për të parë përputhshmërinë me kushtetutën, me konventat ndërkombëtare,
me ligjet e Shqipërisë, me vendimet e tjera të qeverisë, e kështu me radhë, kështu që kjo është e sigurt dhe jam i bindur që dekretet e mija i respekton populli shqiptar. Në republik, ka republik pa kryeministër, po nuk ka republik pa president në botë. Mbi presidentin është vetëm gjykata kushtetuese dhe kushtetuta, që janë të barazleshme. Dhe mbi kushtetutën është populli. Të mos e ngacmojnë kushtetutën dhe gjykatën kushtetuese, se i kam lajmëruar prej 3 vjetësh, sepse pastaj legitimitetin e merr populli. Dhe populli shqiptar ka votuar në 98 me referendum për këto themele të kushtetutës, për ndarjen e pushteteve dhe për balancimin e tyre. Dikush mund thot nga ju pse përmendni ju fjalën grushteti. Po çfarë është grushti i shtetit? Hyni në Wikipedia dhe kudo që dëshironi. Grushti i shtetit ka disa forma. Ka forma ku një opozit përpiqet t'ia marrë qeverisë legjitime me forcë apo me dhunë, apo në mënyra të armatosura, por ka forma të cilat janë shumë të qarta, kur një pushtet kërkon të marrë në mënyrë antikushtetuese pushtetin e një institucioni tjetër legjitim. Dhe në këtë rast, çfarë kemi në mënyrë antikushtetuese, rrëmbehen kompetencat dhe pushteti që kushtetuta jep presidentit të Republikës. Për çfarë? Për të mos patur një gjykat të njanshme, partijake dhe të bregut të lanës, po për të patur i gjykat garantet kushtetutës të balancuar, të pavarur, e cila është edhe gjyqtarja e gjithë problemeve që ka shoqëria jonë, që ka shteti ynë, që kanë institucionet tona, që kanë qytetarët tanë dhe garante sovranitetit dhe integritetit të Republikës së Shqipërisë. Çfarë na bashkon ne shqiptarve? Se thonë shpesh, nuk i takon presidentit sillet kështu, se presidenti duhet të jetë garanti unitetit kombëtar. Kush e garanton unitetin ton kombëtar? Kush e garanton interesin ton kombëtar? Kush e garanton bashkëtesën ton paqësore, demokratike? Si shqiptar, pavarësisht se jemi nga jugu, pavarësisht se jemi nga veriu, pavarësisht se jemi nga Korça, pavarësisht se jemi nga Shijaku, pavarësisht se jemi musliman, pavarësisht se jemi të krishterë, pavarësisht se jemi socialist, se jemi demokrat, se jemi komunist, se jemi ballist, se jemi papartist, se jemi shoqëri civile, vetëm kushtetuta. Ndaj, dhe presidenti e ka qartë rolin e tij për të mbrojtur dhe i ka lajmëruar të gjithë brënda jashtë vëndit, kudo, partner serios, organizata kriminale, vëndase dhe ndërkomtare, kudo, gjykata kushtetuese është vije kuqe dhe kuqe flak, si që është flamuri Shqipëris, për cilin kanë dhe njetën mira e mira, dëshmor e patriot në të gjithë kotë. Nuk do të ketë Shqipëri pas Shqiptar. Faleminderit.